E kemë mëse makinën. Unikam, se që do ty. Like! Furnizoj me benzinë, me dizel. Ku është ai? Hajde, mino, ti. Ky ka lekë ti thua. Arofsh. Madhi. Like. Ti je menaxher i YouTube-it. E qa them unë mirë të një, ky apo? Ky që jodhi. E, kemi maskuar. Jo, në vash i ki gjithmonë, me raste. Me raste. Dhe, ku e lam? Lena, dalë të gjëmë që muzik tajnë, Lena. Ik mu i rusë tje. Shmo rrugë në qafë shmore se në fëmëve që te. Kështë do adhjo? Ishe stila e kështë. Unë është të rëgjivaj. Shripi, ku shripi? Me shëripin! Shëripin! Let somebody burn. Nuk po lidhet ripi, nuk po fote qika! Nuk ka mirë! Qeto! E momenti frikshëm ku unë marrë makinën. Nuk kemi lekë. Të më kapra të shikimin me rrues. Fuck. Shiko tani, je që je, tani do bësh kujdes me... Prite që këte, se më kam ratë. Gjo që tani. Pikës pari do bësh kujdes me lopën. Kush është lopa? Ajo atje. A gjë me bri. Që s'na ka rrim vizitor. O, përshëndetje! Që filmoj. Ua, përshëndetje, ne të nëzim lekë të parë. Shi sa i mirë ky. Ti ngopi një mund tope tani. Ta paloj fare. I ka Po, ndivë më top. ndezi një këto shiko. Në ndizë makinë. Ta bëj çik xhami. Ku ndizet makina? Pikës pari me çelës. Me qeles. Makina ndizet me qeles, mos Ja, harroni. kujdes dele. Gati? Shiko tani. Ndize. Halal. Çiç. Një sekundë për në telefon. Alvaro. O Alvaro! Zemra, Alo! kemi një të ftuar special minutës fundit. O Alvaro! Kthea çikave. Një sekundë. Ha foli qik foli! Se urit kjo? E një këto! Bëra foto! E, si njojnë këta të llojit të vetë, një në direkt. Ik qik për një selfie me këta. Hajde ku ti motra. Ale. What the fuck? E, çfarë bëhet në këto video me e? Dikush do ndaj përgjegjësi për gjitha këto që po ndodhin. Shi. Riurto. E vamos që ai boti. Si e ngriti kokën ai për të selfie? Mjau i. Ta vash, futi mashën, shty freksion, fresh. Pikë së pari ul fratë dorës. Jo, shty freksioni. Ul fratë dorës njerë. Ta bëjmë shumë në tip. Vazhdo. Gjë këtu si jam unë instruktori ai. Është amaj. Shko tani, do të kish një butonin dhe ngresh pak lart. Provoj. Ulo fren. Shkel freksionin, tani futi të parin. Halal. Tani lëshoj freksionin me kujdes, me pak gaz. Po shi treti. Me pak gaz, mbaj çik. Po shi treti amaj do. Apo i pari. Mbaj. Kush i pari? Da. Mos e di. Ha. Kap që frenet dhe kap që frenet, kap frenet. Çka di ka Kap që mushën? frenet po. Po çish ka për fren? Ha. Pa gaz dhe, ha? Jep, lëshoj freksionin, lëshoj, iki, bravo, halal. Çik me vërtetësi po hes, tani mbaj timonin. Tani. Hes tek. Ja, di shfush. Pasha qit tot musteqe. Hajde, të. Tani si Tani gjëra. vetë luan ti. Po prit ti s'kem tuar akoma makinën, pastaj në fund xhirimet. Në fund do bëj Pasha gjatë. qit tot musteqe. Resmir. Uro tani. Vetë shika ty? Jo, prit. Vetë pa. Atë tik shko. Zgjidhe vetë rrugën, shko ku kam pa gunga. Ku kam pa. Do zgjidhësh vetë rrugën ku kam pa gunga atje. Mos u fute kjo gropa këtu se është më rënë, është edhe lopa. Heza atje.
Ecë më këte, prije. Mos ecë ande afër lopës. A va, ecë si më këte janë. Ecë si më anash. Ecë më anash. Ecë ti. Mos u frikso. Jo, pse frikë, unë thjesht po kërkoj E jepi gaz, ose nuk do e vdishe makinën. Po këmi e dytë si jep gaz kë. Jepi. Po tregon mua gazin ti, jo. Avash, Vetëm tani ka ndej. E kur të them do shkel vetëm gaz. Shkel gazin tani, edhe mos bëj asgjë tjetër. Ta shkel, kam shkel. Shkel. Vetë. Pastaj herë tjetër. Ik më këtu. Shkon ndiq telefonin tim. Nuk e di ande ju. Po ndiqet deri diku. Tani. Ik çik mor për ik drejt për ngadelan. Ik drejt për ngadelan. Drejt. Ik drejt. Prije. Po pse e bëra shumë? Po pse e bëra shumë ti mon? Jepi gaz tani, jepi gaz makinën. Kok shkel gazin. Kthej timonin. What the fuck? Mbaj gazin. Pse se mbaj gazin? Po bëj fleksion, ishte fleksion në Çfarë ide. bëre? Halal. Do like, fikë çik videon. Ecëm ti, rrotullaj mos e futu tek vezeza. Jep. Po filmon. Yes, tani gjëja e parë që do bësh do shtypësh lopën. Okej. Pasi ke shtypur lopën, do vën para kolbi në vend. Jo, ikëm aty. Po do shtypim tani. Pastaj, okej. Jo në video se shikojë fëmijët e trëm. Çfarë familja është fëmijë? Na le me mësoj. Pastaj pas Pa lopës, një lop zvesh shofer. pas lopës do shtypësh atë kamionin aty. Edhe të patenta kur merr patentën është ajo fam, ke shtyp mi lope sakt. Po që pa që të shiroj foj si e filmohet ti? Ti gjum. E gjiroj prapë në 100 modë. Vetëm ta kesh filmuar. Ti do ta ndash gjithmonë t'ia tregoj ti Ronaldo Canës. Një ngjyrim special nga ai, e kuptoj. Gati. Çfarë do të bëj? Jo, nuk shiroj këtu më Gjëm prapë. aty. Ta bëj prapë. Si dytin. Jo, do ishin aty. Ne kanë dek. Ani ik çikani si puna qend vetëm avash lopën këtu. O, suri. I kanë tani. Ik se do godet, çfarë rrop. Jepi gaz. Ai dash. Futi dytin. Shoh ti poshtë, ne jepi. Po fres. Jepi gaz, kok. Koki kam. Kok, kthej. Shty fleksion, Jepi gaz, bravo. Edhe I kanë. Prije. Jepi gaz. Edhe me fshirë të xhami po duash. I ke videon. Këta i shkoni si shpuna. Unë mund të them që e kam mësuar makinën, apo jo profesor? Po. Ah, bravo. Dhe tani Shko anash, shko çikani. Je shumë lart. Ti shikoj? shikoj po çat shikoj. Ose Pra që shku thoja, mendoj që e kam mësuar makinën, kemi prap, do kemi përsëri një vlog të lidhje me këtë punën e makinës, se ka shumë tronditje, sepse rrugët nuk janë të shtruara. E kështu. Ju pafshim dhe shihemi në vlogun e ardhshëm me Nachut.